Aktori dhe shkrimtari njohur Çun Lajçi ka kritikuar qytetarët që ishin në Shqipëri gjatë vikendit të kaluar. Ai ka thënë se ata shkuan për një drekë në restorantet buzdetit, ndërsa lanë të tjerët duke u dergjur në shtrat nga virusi. Lajçi ka thënë se ata do të kthehen me virus derisa ka shtuar se nuk po mund të flejë, pasi kjo me dardaninë e vrau. A ka diçka safi? Hakikat në këtë Kosovë. Hallim qoj marketeve, lypa mjalt për mi pastru më shknit nga Covidi, por kotë shkruan e lullave, malit, e pishës e bagremit, hepisi kishin me thanë do shqiptarë prizrenit, që shqitën si turq, hepisi, sahi, sheqer, ashtë mjaltin kavanoz. Mora numra telefon ashtë internet bletarve në zadë për osita vëjshtin të gështenjave dëçanit. E kur mërdim Prishtin, çka me pa? Ishte cirilang për ju i të sheqerit. Nuk pyeta për çmimin, jo se doktori më tha ha mjalt hakikat, ha safi original, si që ka pru në hoj e bleta, se më shknit ti ka lëvru Covidi. E bleta s'ka që ban me ishti me zërnë tërfoj si lopët, në ludina si delet e në dushkaja si dit. Ato kullosin atje ku duen vetë, ku e gjenë nektarin e luleve të livadeve, luleve të gështenjave, të bagremit e në pishat që pikojnë rëshinë. Qa është kjo çoroditje, pyeta? Jemi asimi shqiptar, që bajmë berë fe. Të mos them, si që thot miku im, poeti Halil Matoshi, jemi Kosovarët Kosovës. Hej, natën si lugatu qova e thash, a ka Kosova për një men dhe a ka Kosovarë që thonje në besën time? A kishte apo s'kishte Dardani? Se malsori, a kush kishte shkrua, s'ka pas kur popull Dardan? Natën e prisha gjumin, e ki vidi t'i kërkova leje vetëm që t'ju veti. A s'pas ka pas në njëherë Dardani, mbasi popull Dardan, s'pas ka pasa? Kushe ka hakikat këtu se, bold virusi më qmeni? E s'po dua të më qmen as Dardani, as Kosovari. Më drejtoni o ditun se unë në fund të shkrimeve të mija e shkruri Dardani. E s'dua t'jem flamur faltë si mjalta e bletarve tonë. Bide shumë a mirë tek ashtë kanë atë ditë kur kopiliqi e preu muratin e kur korba të rambi u shtartë e vramë, të thire i fush mlenja ky shteti imi vogël, se Serbia s'kish pas si me i thanë Kosovë. Më falni se teri i ka fajet që paha shumë, po i kthehem mjaltit aty ku e nisa. Kërkova i lagjë bletëm më parë. Jo, s'po lypi, po kërkoj mu të bletësh, vojshtin, hoje, jo cirilang me sheqerë dhe qele ujë, 2 kila nga matë besushmit e firmave të betarve i mora dhe si që banë bletësh, që tha e banë aprovën e mjaltit në plakatën e shporetit. E digja një lugë nga jo dëçanit që s'kishte fare në gjurë gështenje, asit si mhekuri, dhe një lugë nga jo livadheve nga një besushëm tjetër. Po mundohem të flej, po kjo dërdani më vrau. A dini pse? Se nëse quaj dërdani do të quaheshin dërdan, edhe ata që kanë një tunat mhal, katund, qytet afist qka ishtë ajo. Po mundohem me jo zhjumin, veç kur të zjohem nesër, për i na do të shkruj, Dardani.